Nga situata, po që në përgjithësi? Unë, krejt shoqnin time ja kam njoft, do me thënë, ja kam prezentu. Që e i njef edhe e din. Po mi pra varë, pra është Kjo është e gjitha. I ka pa, njef ty, apo ça lloj komunikimi keni, e gjitha me radhë kanë të bëjnë shumë gjëra. Disa momente që do më pak, unë një po, them, të lutem mos ekzagjero, se unë e kam pak vdekje. Në unë e kam vdekje po. Kur dalë edhe të më shkruash tërkon edhe mamit, ja them. Mam, të lutem. Jo, ja them edhe mamit. Po, Hajde mbylle, i them telefonit. Jam kundra toksicitetit, por pro xhelozit. Po mirë, xheloz tani janë krejt, a kupton, të gjithë janë. Unë s'jam toksik, po xheloz jam. Po mirë, nese, se tani. Da ba. Jam shumë pro përgjigjeve të Brikenës. Janë ashtu, me shumë mundësi se e kuptoj edhe ku e ka fjalën Selini. Po, dëgjo, unë Marrëdhënia punës, puna që ka jo, është e vështirë, po pra. Që e kupton edhe si ka fare për Se mua më ka ra pjesa. Nuk ka asnjë gjë të keqe. As ajo që thot ajo s'ka. Jemi zënë shumë herë për të pjesë, edhe unë Po që ajo qëndron tash që ja, ti je modele vet. Për gjëra pune. Tash me shoqen ti vjen i dashur se do të vi dhe ky shoku im, po prit o mret ku shkon. Në rregull, e lem një herë të mirë, në rregull e lem. Po, shumë bukur. E lem një herë. Ama te ato të punës, edhe mua më ka ra shpesh herë pjesa të shkoj nëpër studio ose gjëra, mund të jetë fotografi, regjizori, filani, menaxheri, fisteku. Po jo me ta bëj edhe me Lora në këtë rast. Po pra, jemi zënë, por i kam thënë të lutem, kështu, kështu, kështu. E informon, e këtë ne ja jep atë sigurinë. Ju thu, hajde më merr ti, bi fjala, ke ko, hajde më merr ti, ose hajde më ço ti. Edhe normal një jetë ma safe, ma.